Pas e shtypit e kësaj të ente të datës 12, falni, 14 pril 2022, do të filloj me gazetën e shqiptare. Titulli kërësor i kësaj gazetë është pastrimi parave, shtetet e bashkuara Shqipëria gjendet në listë gri, shenjë turpi. Zyrtare e mbesatës Amerikane, ligji nuk mi afton, duhet zbatimi i ti. Benjamin Rockwell, pikpyet i mbi besu e, e luftës ndaj korupcionit, edhi rama ironizon në raportin e Departamentit Shtetit, plasi peshku është kopi pejst. Për më shumë në faqen 23 të kësaj gazete, në foto, Benjamin Rockwell, drejtori qështjeve që ndërkomtare të narkotikve dhe zbatimit ligjit në ambasadën Amerikane, Kryeministri ministri Edi Rama duke komentuar raportin e Departamentit Amerikan të shtetit. Berisha jam i vetmi që mund të që mund, mund Edi Raman e keleta Libej po pengon bashkimin e pëdës. I lodhën nga Mosha bëjt 8 km në ditë i shkuretari mërë zyrën e drejtuesit të partiz demokratike, Edi Raman dhe qoj politikisht aty ku e meriton, për më shumë në faqen 5. Opinionet e ditës sotme në Gazetën Shqiptare, fillimish nga profesora Agor Nezha, pazar e të partije politike për postin e presidentit, nga Skendermin Gjozi, për ata që bëjnë si nuk e kuptojnë thelbin e krizës së partis demokratike, në faqen 21. Të tjera shkryme në Gazetën Shqiptare. Roskovec, skrymi i dy fisht, fletë vajza autorit, vëlaj e mbante të kyqur me rushe në dhomë, në faqen 6. Hetimet, policia kërkon dime qytetar, e qytetarëve për arestimin e taloqeles dhe 4 të superkërkuarve në Shqipëri në faqen 9. Pashdon të tari luftës në Ukrajin, Presidenti Zelenski, 500.000 qytetarë të Ukrajinës janë dërguar në Rusi me dhunë në faqen 18 dhe 19 Shka kërkesa dhe pakte, surpriza e lekut, euro, bie posht nivelit të 121 lekve, arrin nivelin më të ullët që në janar, për më shumë në faqen 10. Pas jure e në shtypi do të vjoj më tej me titit kryesor të gazetes Panorama. Legalizimet për fituasit e tapis në Tiran dhe Rethe në faqen 18. Zyrtari shteteve të bashkuara, Shqipria në listë ngritë të luftës kundur pastrimit parave, shenjë tru, turpi. Raporti të departament Amerikan të shtetit e dirama është copy-paste i një viti më parë në faqen 23. Spjunoj bazat e udejshve komuniste, gjukata në vitin 1925 dhe nomi me vdekje Ludovik Nikajn, vendimi kriminell lufte. Zbulojët dosja e procesit gjyqësor nda i personit që spionoj që Stafën u nuk trathuan, e, edhe koqit Zodja, Ali Demi dhe Beqir Minjozi. Për më shumë në fajqen 16 dhe 17. Në foto, Ludovik Nikaj, Kemal Stafa dhe Koqi Zodja. Tri orë debat, Berisha, telefoni i prishur i Alibejt, nuk e pengon bashkimin e pëtës në fajqen 5. Shmimi energjisë, nisma e qeverisë ku shardjon bëj 700 kWh, paguan më shumë në faqen nëndë. Most Wanted, dërzohet policia, kërkon dimen e qytetarve për arrestimin e krimin VIP në faqen 13. Krimi në Belgjik, prokurorët Bel, kërkojnë Elbasan, në Elbasan vrasësin e Arjan pahidhut në faqen 14. Opiniojt e ditës sotme në gazetën Panorama, tragedia e pasme e skilit nga Leonard Demi në faqen 21 dhe nga profesor Gzim Tushi në faqen 20 krimi në familje për të njëjarje së Roskovecit. Pasyre në në shtypi do të vjoj me titullit kërësor të gazetës Fjala, raporti Departamentet Amerikan të shtetit dhe non gratat. Politika ka me qëtë meret. Raporti Departamentet Amerikan të shtetit për Shqiprin ledzohet në mënyrë të ndryshme nga opozita dhe shumica në pushtet. Ish kretari partizë dhe moratike Lulzim Basha kërkojnë që spak të hap dosje të reja. Gana tjetër, ish deputeti aqif Rakipi Shpallur Nongrata nga Departamenti Amerikanit e Sarit ka bërë përgjegjës bashën për përbaltjen e emrit të ti, për më shumë në faqen 2 të gazetës fjale. Analizë për sotë, firmosur nga platorën e sturi, grata dhe korupcioni në syrin e ciklonit në faqen 5. Vendimi Lefter Koka në në Burg refuzohet rekursi në faqen 3. Titanic, lundrimi i parë dhe i fundit i gjigandit të përmbytëshëm në faqen të përmbytëshëm, fali në faqen 7. Komisioni, partia demokratike, rikë then patronajistët, kritikon komisionerin. Në patronajistët e Parti Socialiste dhe pagat e tyre kanë që në djetem diskutimin në Komision e Ligjeve, ku iftuar ishte komisioneri për mbrojtën e të dënave personale Besnik Dervishi. Partia demokratike ka kritikuar komisionerin se ka dështuar në mbrojtën e të dënave personale, për më shumë në faqen 4. Po ështu, sot do të keni dhe suplementin Fiala Sport nga faqen 9 dhe në faqen 11, pas Juventusit, Via Real eliminon edhe Bayernin. Seria A në këmbët e interit në avantajsh me kundështarët klasik, janë disa nga tituit e kësaj speciale e sportive. Bjoj me titit kërësor të gazetës standart. Ritet fatura mujore, një tjetër mashtrimi hapur i kryeministrit. Nuk e taksat e naftës, se mbrojnë fashën e energjisë. Sot qeveria, familje që te kalojnë 700 kW, do paguajnë më shtrejnë për më shumë në fashën 3. Në foto, kryeministri dhe një familje ere shqiptare me dhimbje koke drejtori qështjeve ndërkomtare të narkotikve në ambasad. Zyrtar Amerikan Benjamin Rockwell, Shane Turpi që Shqipria ndollet ende në listë ngri të pastrimit të parave në faqen 6. Bledhja Komisionit të Rithemelimit, Berisha, përshkojmë me transparents drejt kuvëndit të 30 prillit, Alibeja i bënlojnë e dyshe së Rama Basha në faqen 4. Njarja në Roskovec, banorët rëfejnë të merin në të gjithë lagjen dhe gjojshin ullërimat dhe brimtmat e merushes në faqen nëndë. Komisioni e Ekonomis, debate, tabaku dhe brace kundër saktimit të qmimeve nga bordi po goditet konkurenca e lirë në faqen gjasht gazetës standart. Uajrët Bilik Bashi, Alibeja Kjendrim për qarës në PD, si pas statutit nuk është kretari grupit parlamentar në faqen 2 të kësaj gazetë. Raporti i Departament Amerikan të Shtetit të Amurnoka u vërtetuan akuzet e opozitës edhe rama vodhizjedit me krimin dhe patronazhistët në faqen 4. Peshku i qelbet nga Koka, Monika Kremadhi, raporti skanë e rjarësueve të krizës institucionale, ekonomike dhe shpopullimit masiv në faqen 2 të gazetës Standard. Po ambasadorja do reagojë? korupcioni i galopan në qeveri. Edi Rama nuk e përtyp do të raportin e Departament Amerikan të shtetit i njëti dokument si një vit më parë, për më shumë në faqen 5 të kësaj gazete. Sinjale alarmi për shëqerin, Shqipria e fundit në rajon për cilësin e universiteteve. I meta, arsimi duhet këthyër në përparsi komtare në faqen 4. Pasyre dhe në shtypi do të vjojë me titit kërësor të gazetës tema, Berisha presion gjukatës për të rëmbyër partin demokratike, reagon ambasat amerikane në Tiranë. Për më shumë në faqen 3, në foto, Sali Berisha duke hyrë në Selin Blu. Plas shëri mes, mes shqiptarve të Amerikës, Evi Kokalari, Sulmon Berishën e Vatrës, një shoqatë që sharake për te detit që përdoret nga Berisha dhe mendon se është faktor në Shqipëri. Për më shumë në faqen 5. Sali Berisha praktisë zyren luksoze që nuk dhjet, ku shje paguante dhe transferohet të këshjup, foltoria, zapton edhe zyren e Alibeajt, për më shumë në faqen 4. Akuzat e Lenka ka djali i shogut me met, kur ishte në divjak, dilte e shëtiste me motoskaf, palër e nusja e ti, ndëroj dhe shëtiste, për më shumë në faqen 10 dhe 11. edhe pas 31 vjetës i shësugurim sa tentojnë postet e larta shtetërore dhe parlamentin, për më shumë në faqen 3 gazetës tema. Grupi në ngratave vetëm tom doshi ka pasuria shvëndit në faqen 6. Antena brënda familjes muli i shpjegon përse u rëzua doktori në shkallët e shqupit. E reali për sotë, firmosë se si cilë ndonë për dit nga mero baza, e vetë mja gara ale është kush bashkon opozitën, jo kush bashkon për dënë në faqen 8. Nga skënder minë gjozi, për ata që bëjnë sikur nuk e kuptojnë thelbin e krizës për dësë në faqen 8 dhe 9. Nga dritan Lel hila, presidenti që duam në faqen po 9, dhe nga frokë qupi, mos nga prekni salion në të njëtën faqen. Në do vjojmë tani me titit kërësor të gazetës koha ditore. Qeveria kërkon konsensus për pagën minimale, sindikatave u duken pak 264 euro. Propozimi ekzekutivit implikon procedurën e ndryshimit të disa ligjeve, qeveria Kosovës ja ka hapur rrugën në rritjes pagës minimale në 264 euro. Ministri Financave e Kuran Murati ka kërkuar që propozimi kësaj shumët miratohet me procedurë të përshpejtuar, Nisja e procedura për mbështetin e kshidit ekonomiko-social nuk u ka pëllqyër përfajsusve të sindikatave, propozimit të cilve ka qenë që paga minimale tjetë të pak të 300 euro. Për më shumë raporton Valbona Bityshin, faqin e par viewer në atë të tretë. Foto e ditës e marrë nga Associated Press. Zhvarosje e trupave të civilve të vrarë në Bucha në periferit të Kjevit, ka vazhduar edhe djenë. Djetra trupat e ekzekutuar nga forcat ushtarake ruse janë zirë nga vari masiv. Forcat e Ukrajinës ndërko janë duke përgatitur për një betej vendimtare në rajonin e kontestuar të Donbasit. Ekra asaj është rritur edhe në bështetja nga vëndet e përëndimit, administrata Joe Bidenit së fundi i kameratuar një paket të lërmishme të mështetjes ushtarake, cila do të arri në 750 milion dolar, ka thënë një zyrtari lartë i mbrojtjes amerikane. Njoftimi për këtë ndim erdi vetën pakor, pasi Biden i shvilloj një biset telefonike me presidentin Ukrajinas Volodymyr Zelenski. Shkarkohet diplomatia në Londër me arsuetimin se nuk i përcoli informata të rëndësishme. Fshesa, Ministre Zgërvala, Ministria Punve Tjashme nuk të regon nëse përfili procedurat. Për më shumë, shkrimi e fitim gashit e keni në faqin e parë. Qëndra kinematografike, 4 muaj pa drejtor, Ministria fikson detajet në thonjza në faqin 11. Në kryet gazetes koha dhe Pupovci justifikon vendimin antikushtetues në faqin 2. Ish kretari Gjilanit lirohet nga akuzat për dalavere me tender në faqen 4. Organizatet dalja nga lufta kërkojnë veprim nga shteti për qështjen marti në faqen po 4. Dhe City dhe Liverpooli u bashkojnë skuadrave spanyolle në gjusën finale të Championsit. Vjoj me tituit kresort Gazete Skoa. Populata plaket, puntorët i kinjasht. Regjistrimi konfirmon trendet negative. Ekspertët dërsojnë se shteti nevojitit të reflektojnë dhe reagojnë më fuqishëm daj rezultateve të registrimit fundit të populatës, apo ndaj nevojeve të tregut punës, trejnimeve dhe rikualifikimet fuqisë punëtore për të ullur dhe mëtej papunësin dhe për siguru arriti ekonomike, ullet vërferis dhe përmisimin e standartit jetësor të qytetarëve, për më shumë në faqen 4. Maqedonia nuk lëviz para me Bulgarinë në faqen 3 në rubrikën Globi, si të ikim nga Rusia, pyetja rekord në Google në faqen 8. Speciale, sa do të kushtoj rindërtimi Ukrajinës në faqen 14. Aktuale, ende nuk mund të shpallim të vdekur, për më shumë në faqen 5 të kësaj gazete. Lista e zezë porosi për subjektet politike në faqen 2. Shëqiri, gati për kompromis, greva vazhdon, faqen 5, analiza e ditës, Obama, vëndi, ka nevoj për ju në faqen po 10. Koa për specialen, nga faqja 12 dhe në faqen 16, gruaja që ponacion drejt luftës të tretë botrore, është titulli kresor i këti suplementi. E fundit gazet për sot është panorama sport. Devimuka, tirana, bot tjetër, tani ka njësur një cikë. Ish kapiteni shuar, sulmi, ka bërë diferencen, nuk rasojnë me skuadrat e tjera. Një bravo për shenjë në klub, më në fund funksionon qdo gjë në faqen 7. Vlaznia Laci në finale të kupës partizani në lot, duro e merituam, dikur më mori vëndin një guzhinjerë. Gjaferi dufishon premjen në kishtë e marmadhi për një ekip si ky, Olsi kupa e malkuar për ne, urime vlaznis, shuk skuka humbi penalti, me meti, jap se goditja i pari. Për më shumë në faqen 25 të kësaj gazete, në foto është festa e futbolistve Shkodran, që arritën të shkojnë në finale e kupës Shqipëris në përmjet një mbëdhjet metrë që të cilat i fituar me rezultatin 5 me 4. Foto është e Aziz Larit. Dinamo, gati i shqitja e Simonit në seri në A, ekskluzive, Udineze dhe Sasuolo në gjurëmët e portjerit, blut kërkojnë 500.000 euro në faqin gjasht. Vëshgimi, stadiumet boshë, jasa tifozë ndjekin superiore në faqin 8. Në kryet të kësaj gazete, i këthejmë ndeshjeve të Champions League, së jetarës fidojnë realin, Liverpooli nuk falë, plasë grushtit të Atletico City. Analiza Tuheli e që montojë Ancelotin me Alonson, post Real Chelsea në faqin 16. Bajrëni hy në depresion, leva shërë me klubin në faqin 18 dhe 19. Problemet nga dëmtimet tek firma, Ibra fut në halë Milanin në faqen 22 dhe Itali Bologna Inter do të luet paredes e titullit në faqen 20. Këto pra ishën dhe gjithë titullit e gazetave për sot, me njerë fjallën koleges Romina Brau.